Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 12, do të njemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. Ka nisur me tensione mbledhja e Këshillit Bashkiak të Himarës, e cila në rend dite ka zgjedhjen e njërit prej nën kryetarëve të saj me funksionet e kryetarit në detyrë. Qytetarë të shumtë hynë në ambientet ku zhvillohet mbledhja dhe me thirrje në greqisht dhe shqip kundështuan prezencën e prefektit të Vlorës Vangel Tavo, si dhe të drejtuesit politik të Partisë Socialiste për qarkun Vlorë Blendi Klosi. Në garë për të marrë përkohësisht postin e kryetarit bashkisë janë dy nën kryetarët aktual, Ervin Gjikuria dhe Blerina Bala. Ligji përcakton se në rastet e përfundimit para kohës mandatit kryetarit bashkisë deri në zgjedhjen e kryetarit të ri, funksionet e tij kryen zëvendës kryetari bashkisë. Në rastet kur ka më shumë se një zëvendës kryetar, Këshilli me shumicën e votave cakton një nga zëvendës kryetarët të kryejnë funksionet e kryetarit deri në zgjedhjen e kreut të ri. Mbledhja e sotme vjen pas arrestimit dhe dërheqjes së Jorgo Goros nga posti i kryebashkiakut në detyrë të Himarës. Veç Jorgo Goros në qeli ndodhet edhe Fredi Beleri, kryebashkiaku i zgjedhur i Himarës, i dënuar me 2 vite burg pasi u kap duke bler votat para zgjedhjeve vendore të 14 majit. Grupi parlamentar i Partisë Socialiste i ka adresuar një kërkesë kryetares së kuvendit për krijimin e një komisioni të posaçëm parlamentar me fokus koordinimin dhe mbikëqyrjen e të gjitha përpjekjeve institucionale për të luftuar dezinformimin dhe format e tjera të ndërhyrjes së huaj në proceset demokratike në Shqipëri. Kjo nisme për të luftuar dezinformimin dhe ndërhyrjet nga aktorë të tjerë që kërkojnë destabilitet po ndërmerret nga të gjitha vendet e NATO-s. Ndërkohë, ky hap vjen edhe si një rekomandim në progres raportin e Komisionit Evropian. Kryeministri Edi Rama përmes një statusi në rrjetet sociale thotë se është shumë e rëndësishme të lëvizet me shpejtësi në këtë drejtim. Nevoja për krah pune në sektor kyç, siç është edhe turizmi, është ngritur nga kryeministri Edi Rama edhe në takimin më përfaqësues të biznesit dhe sistemit bankar. Rama gjithashtu ka kërkuar antarësimin e sipërmarrjeve në dhomën kombëtare të ekonomisë si një domosdoshmëri për antarësim në Bashkimin Evropian. Projekt ligji i ri për krijimin e dhomës ekonomike kombëtare ka mbledhur në një tryezë të përbashkët me kryeministrin e vendit Edi Rama, përfaqësues të bizneseve, sektorit bankar dhe institucione ndërkombëtare, ku është shtruar nevoja për gjetjen e kapitalit njerëzor të specializuar në sektor prioritar siç është turizmi. Sipërmarrja në turizëm nuk shtron më problemin e pagave, por shtron problemin që të ketë këtë paguaj. Rama kërkoi nga sektori privat regjistrimin me detyrim në dhomën kombëtare të ekonomisë për të gjetur politika të reja në funksion të procesit të antarësimit në Bashkimin Evropian. Duhet të imponojmë detyrimi e regjistrimit në dhomën ekonomike kombëtare, siç e kanë të gjitha vendet demokratike për hir të vërtetës. Do të ketë kosto dhe veta të pashmangshme në këtë proces, dhe ky emërues i përbashkët është që ky proces në këtë fazë kërkon dije të reja. Për guvernatorin e Bankës së Shqipërisë Gent Seko, sistemi bankar ndodhet i mirë kapitalizuar, i gatshëm për të financuar ekonominë e vendit. Rritja e GDP-së është 3.5% dhe kreditimi është rritur në nivelin 10%. Ne si Shqipëri kemi një ecuri të kreditimit më të mirë nga të gjithë vendet e rajonit. Performanca e mirë e ekonomisë vendase bëri që Agjencia Ndërkombëtare e Vlerësimit Standard & Poor's të vlerësoi vendin tonë me 2B- për shkak të kontrollit të mirë të financave publike, por edhe flukseve të larta të investimeve nga jashtë. Policia e Memalijait arrestoi 41 vjeçarin Fatos Lamaj pasi mbrëmjen e djeshme ka kanosur me armë zjarri avokatin Andreas Zotaj dhe nipin e tij. Teksa avokati së bashku me nipin e tij kanë qenë duke qarkulluar me një makinë në fshatin Qesarat, mësohet se Lamaj i ka zënë prit dhe ka qelluar në ajër. Pasi shkuan në vend ngjarje, forcat e policisë identifikuan autorin dhe bën të mundur arrestimin e tij. Gjithashtu policia gjeti edhe armën e përdorur në këtë ngjarje dhe të cilën autori e kishte fshehur në pyll së bashku me një sasi fishekësh. Motivet e kësaj ngjarje ende nuk janë bërë të ditura. Seksioni i hetimit kundër narkotikëve ka goditur një tjetër rast të trafikimit të kanabisit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës drejt Shqipërisë përmes postës. Gjatë këtij operacioni në një pako të ardhur nga Shtetet e Bashkuara sekuestruan 3 kg 200 gram kanabis sativa e cilësisë shumë të lartë. Gjithashtu policia vuri në pranga 2 të rinj nga Kamza si porositës të lëndës narkotike.
Tre ish drejtor të bashkisë së Tiranës kanë përfunduar në pranga me urdhër të SPAK të akuzuar për shkelje të barazisë në tendera, korrupsion dhe fshehje të pasurisë. Bashkë me ta u arrestuan edhe 6 ish zyrtarë dhe biznesmen të tjerë. Një kompani e drejtuar në mënyrë të fshehur si pas SPAK-ut nga Mari Glen Qato, ish drejtori i IMT-s dhe Redi Molla, ish drejtori i ujësjellës kanalizimeve. Fitoi që prej vitit 2016 deri në vitin 2020, tendera në kundërshtim me ligjin nga Bashkia e Tiranës dhe institucionet në varësi të saj. Hetimet e prokurorisë posaçme çuan në qeli të dy ish drejtorët, të dyshuar se u përfshin në korrupsion dhe fshehje të pasurisë. Në kuadër të njëjtit hetim, një masë dytë sigurimi u lëshua edhe për Taulant Fushën, ish drejtori përgjithshëm i planifikimit të punëve publike, me dyshimet se ka shkelur barazinë në tendera duke favorizuar kompaninë Mari Glen Qatos dhe Redi Mollës, 5D Konstruksion. Tusha ndodhet në qeli për shkak të hetimeve për inceneratorin e Tiranës. Në masën e sigurisë detyrim për të paraqitur vunën hetim zyrtar ishte edhe 6 persona të tjerë. Me anë të një njoftimi zyrtar, SPAK-u thotë se hetimet e kryera treguan se nga viti 2016 deri në 2020, gjatë kohës që Redi Molla mbante detyrën e drejtorit të përgjithshëm të shoqërisë ujësjellës kanalizime Tiranë. Kjo shoqëri ka marrë pjesë dhe shpallur fituese në shkelje të rregullave të prokurimit publik në 7 tendera të shpallura nga ujësjellës kanalizimet. 4 tendera të tjera e njëjta kompani ka fituar në kohën kur Mari Glen Qato mbante detyrën e drejtorit të departamentit mbështetës pranë ujësjellës kanalizimeve Tiranë dhe autoritet kontraktor ishte kjo e fundit. Ndërkohë SPAK thot se ish zyrtarët e bashkisë Taulant Tusha dhe antarët e komisioneve që vlerësonin tenderat kanë shkelur rregullat në disa raste, duke favorizuar kompaninë Qatos dhe Mollës. Në shkelje të ligjit, prokuroria thot se kjo kompani gjithashtu ka fituar tendera edhe nga Tirana Parking dhe Klubi Sportiv Tirana. Hetimet për këtë çështje nisën kryesisht dhe më pas u bashkuan në një të vetme me një kallëzim të Partisë Demokratike. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, i rikthye çështjes Xhibrakës duke akuzuar sërish vllajën e kryeministrit Edi Rama si të lidhur me grupin që kishte ngritur një laborator droge. Bardhi tha se ka prova nga sistemi Teams që sipas tij vërtetojnë se Olsi Rama ka udhëtuar së bashku me Genci Xhixhën, kreun e grupit të Xhibrakës. Për këtë arsye ai i kërkoi SPAK-ut ta rihetoj këtë çështje. Olsi Rama këto akuza i cilëson si shpifje që lidhen me luftën politike kundër vëllait të tij kryeministrit Edi Rama. Nuk jam as i shokuar, as hiç i habitur nga kjo rinxjerrje e një akuzë të përsëritur vite më parë për një njeriu që nuk ka lënë pjesë të familjes time pa prekur pa burrërisht. Kush më njeh e di sa i pastër jam dhe sa kjo balt nuk më përket, ndaj dhe nuk kam dashur ta hedh mbrapsht. Tani po bën prokurorin politik për një çështje të hetuar dhe të gjykuar ku unë s'kam kurfar lidhje, shprehet Olsi Rama në reagimin e tij. Qeveria amerikane akordon 60 milion dollar për rindërtimin e urës së shembur të Baltimores. 60 milion dollar është fondi që qeveria amerikane ka akorduar për rindërtimin e urës së Baltimores Francis Scott Key. Ura me një gjatësi 2.6 km ndër më të gjatat në botë, u shemb të martën pasi një anije mallrash goditi një nga këmbët e saj. Autoritetet amerikane thonë se do të duhet një punë gjatë për pastrimin e mbetjeve dhe rindërtimin e urës, proces që mund të zgjasë me muaj, ndoshta dhe me vite. Sfidë më vete është largimi i anijes së madhe Dali, që kishte për destinacion përfundimtar Singaporin, e mbetur e bllokuar mes mbetjeve të urës. Hetuesit thonë po ashtu se do duhet 12 deri 24 muaj për përfundimin e plotë të hetimeve dhe nxjerrjen e shkaqeve zyrtare të ngjarjes. Dyshimet kryesore janë shkëputja e papritur e energjisë elektrike brenda anijes, që paralizoi plotësisht sistemin e drejtimit, duke çuar në humbjen e kontrollit të saj. Bilanci deritanishëm është 2 viktima dhe 4 të zhdukur. Kryeministri australian Anthony Albanese shpalosi planin e qeverisë së tij për ta shndërruar vendin në një superfuqi të energjisë rinovueshme. Qeveria australiane ka në plan të nxisë përhapjen masive të paneleve diellor për prodhimin e energjisë në vend. Kryeministri Anthony Albanese shpalosi planin me vlerë 653 milion dollar amerikan ose 1 miliard dollar australian që qeveria do të investojë për të nxitur industrinë vendase të prodhojë masivisht panele diellor. Qeveria ka për qëllim ta bëjë energjinë rinovueshme burimin e parë për furnizimin e konsumatorit vendas. Objektivi është që deri në 2030-ën 82% e nevojave të vendit për energji të sigurohen nga burimet rinovueshme krahas paneleve diellor edhe nga
vlera. Aktualisht, energjia rinovueshme përmbush vetëm 40% të nevojave të konsumit, ndërsa pjesa tjetër sigurohet nga impiantet me qymyr, një nga shkaktarët kryesorë në botë të ngrojes globale. Nisur edhe nga ditët e shumta me diell dhe shtrirja e gjerë territoriale e vendit, Australia synon të shndërrohet në një superfuqi botërore për energjinë rinovueshme. Shfrytëzimi i paneleve diellore për prodhimin e energjisë po zgjerohet edhe në shumë vende të botës, veçanërisht pas krizës së çmimeve të naftës që shkaktoi lufta ruse në Ukrainë. Xavi mund të qëndrojë tek Barcelona edhe për te 30 qershorit, por gjithçka do të varet nga rezultatet. E ardhmja e Xavi Hernandez do të vendoset brenda 3 javëve. Gazeta Catalana Se Sport shkruan që trajneri dhe presidenti i klubit Joan Laporta do të takohen pas ndeshjeve çerekfinale të Champions League dhe Klasikos. Në bazë të rezultateve mund të ketë një kthim pas të vendimit të Xavit që të largohet në fund të sezonit. Këtë trajneri Barça se deklaroi rreth 2 muaj më parë, pas humbjes së rënd 5-3 në shtëpi me Villarreal. Prej atij momenti ekipi nuk ka pësuar asnjë disfat dhe nëse gjërat shkojnë në rrugën e duhur, do të vijojë bashkëpunimi. Pasi edhe Laporta e mbështet këtë ide, megjithatë ka bashkëpunëtor të presidentit të cilët janë kundër qëndrimit të Xavit, por Laporta ka dhënë urdhër që mos të ketë bisedime për një tjetër trajner deri më 20 prill, ku do të jetë edhe ndeshja e rëndësishme me Real Madrid. Ishte ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion lajmesh. Bashkëmiru pafshim.